Socialistët vendosin se kush do t'jenë lojtarët që do të shkojnë në zgjedhjet e 30 qershorit përmes formacionit të Selisë Roz. A2CNN ka mundur të zbardhë emrat e kandidatëve nga Kuksi në Konispol. Janë 59 kandidatë të zbardhur, ndërsa për Hasin dhe për Peqinin do të vendoset në orët e mbrëmjes. Me Ngjush Daku si gjendet një zë vendësuese. Valbona Sako, drejtoresha aktuale tatimeve në qytetin e Durrësit, e njohur si njëri i afërt me Dakun. Në dipër, Dionisi Merej rëzon emrin e përfolur të Reme Lalës dhe merr mbështetjen e socialistëve për të qenë kandidat. Drejtori tatimeve ishte edhe në zgjedhjet e pjesëshme alternativ për socialistët, por u tërhoq nga gara me Sherefedin Shehun e demokratëve. Ta të fundit nuk i kanë kursyer akuzat ndaj tij për blerje votash në dipër. Edhe Dritan Leli, që nuk i kishte punë të mirë në sondazhet e Selisë Roz, kaloi sfidën duke qëndruar kandidatura e mazhorancës në Vlorë. PS duket se ka harruar se pak javë më parë kërkonte në KQZ të mos kandidoheshin kryebashkiak me më shumë se 3 mandate. Në Maliq, Gëzim Topçiu, kryetar bashkie që prej vitit 2000, kërkon një mandat të gjashtë i pasuar nga Adriatik Zotkajin e Poliçan që kërkon të pestin. PS në Mat garon me ish-gardistën e 21 janarit Agron Malaj, edhe një aktor humori kandidat i socialistëve, aktualisht drejtori i Teatrit të Kukullave Erion Isaj, që ka dalë në mbrojtje të ndërtimit të teatrit të ri kombëtar, do të kandidojë për Ersekën. Në përfundim të mbledhjes së kryesisë, kryesocialisti Edi Rama duket se bëri premtimin e parë para elektoral. Do të fillojnë fushatën për zgjedhjet e 30 qershor. Janë disa detaje të fundit që janë çështje qarqesh dhe s'ka asnjë problem, deleguarit kanë mandatin për t'i konkluduar që të gjithë. Kaq? Ne bëjmë shumë të mirë, edhe unë do bëjmë shumë mirë me. Kryesia e PS-s miratoi dhe ngritjen e task force-s për zgjedhjet lokale, në përbërje të së cilës do të jenë Gramoz Ruçi, Taulant Balla, Ulsi Manja, Etilda Gjonaj, Damian Gjiknuri, Armonela Felaj, Arben Pëllumbi, Erion Braçe dhe Sander Leshaj. Socialistët tashmë janë gati. Afati i fundit i pret në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve në datën 13 maj, ditën e hënë. Nëse nuk do të ketë ndryshime të minutës së fundit, atëherë socialistët do të jenë gati për të përballur e për të ndezur motorët zyrtarisht të fushatës elektorale. Nga Partia Socialiste në Kryeqytet, Marcela Karapanço.